Deklaratë për shtyp e Konferencës Episkopore të Shqipërisë ndaj vdekjes së Papa Françeskut. Sapo na erdhi lajmi i kalimit në mëshim të Atit të Shenjtë, Papa Françeskut, i cili u kthy në shtëpinë e Atit sot rreth orës 7:35 të mëngjesit. Mendjet dhe zemrat tona iu drejtuan Hyjit të Gjithëpushtetshëm në lutje për shpirtin e tij. Na bin mend mujt e fundit të vujtjes së tij shëndetësore në të njëjtën kohë. Këmbëngulja e tij për të qëndruar pranë popullit të tij si bari i mirë deri në fund, edhe përgjatë këtyne ditëve të Pashkëve. Ditën e Pashkës, pra dje, deshti vetë personalisht që ai ta jepte bekimin Urbi et Orbi, si testamenti i tij i fundit. Ati i Shenjtë, Papa Françesku, iku duke na beku. Papa Françesku zgjodhi ta vizitojë Shqipëninë me 21 shtator 2014 si vendin e parë evropian, pak pasi ishte zgjedhur në krye të Kishës Katolike Universale. Në atë vizitë, të gjithë kujtojmë fjalën e tij e më pas përkujdesjen e tij të vazhdueshme për Shqipërinë. Papa Françesku e udhëhoqi kishën në këto vite nëpërmjet një dëshire të thellë ndryshimi dhe reformash. Ai u bë një za i fuqishëm në gjithë botën, duke shpallur ungjillin e dashnisë ndaj më të varfërve dhe më të përjashtuarve të shoqënisë. Ai ngriti vazhdimisht zërin kundër luftës, armatimeve dhe shkatërrimit të krijimit. Me fjalë dhe me vepra e udhëhoqi Kishën Katolike drejt një trajte më të përulur, më të thjeshtë e më sinodale. Ne i jemi mirënjohës Hyjit që na dha Papa Françeskun në këto vite dhe i lutemi Hyjit që ta pranojë në banesën e amshume të mbretënisë së tij. Si ipeshkvij të Kishës Katolike në Shqipëni, falënderojmë gjithë ata që në këto momente na gjenden pranë në mënyra e forma të ndryshme. U bajmë thirrje të gjitha komuniteteve dioqezane, famullitare, rregulltare e çdo besimtari që të luten për Papa Françeskun. Po ashtu, duke filluar nga mramja e ditës së sotme, të organizohen momente lutjet dhe përshpirtniet në të gjitha komunitetet e besimtarëve dhe këmbanat do të bijnë në shenjë zie, tuj fillu nga momenti i marrjes së kësaj letre. Krishti e pastë në parrizë Papa Françeskun e i dhashtë dritën e amshume. Në emën të ipeshkvijve të Konferencës Ipeshkvnore të Shqipërisë, Shkëlqesia e Tij Imzot Gjergj Meta, Ipeshkv i Rrëshenit dhe President i Konferencës Ipeshkvnore të Shqipërisë.